Në fakt, dyarra kokosin e sjetull, i gjethe palme. Po, jo palma si këto, palma palek. Palma. Palekre, falas, palma. Jo i mirë o topa. Po, që i qaminon. Po, sigur i ka pun nga Izraeli, nga kodra, ku është kryzu Jezu Krishti, qaboni. Betlehemi, nga Betlehemi. Mi ndëruar jemi në qendër të Tiranës. Në fakt, është një vepër shumë e bukur ajo që është mbi muzeun e luftës. Që fletë gjithë një sërinë e këti popullit, që nga Ilirët e Lashtë, Beteja, sakrifitat që ka bërë, është një simbolik shumë e bukur. Fasada? Fasada që është bërë. E bërë në atë kohë nga diktatura. Ajo diktatura në fakt atë kohë vetëm që ka pritur. Që ati partizani ka vënë hyll në ballë. Pashu kishte minon, partizani hyll në ballë kishte çati vete. Trangull në ballë vete. Do ja bëni si te filme me faktocin. Hyll kishte hyll i vuni. Do ja bëni, do heqni atë hyllin, do shëmbë të gjithë ajo. Shumë mirë, shumë mirë. Nëse jo, unë sot dua të flas për krasimisht, ta krasoj e pa qëllim ti thash, me Bunker Artin, që u harxhun gjithë ato lekë që u bë, se kujti se bunkeri atje, për shpinë e gjethëve, un kam 6 muaj tru dynjoja si Karadak. Un kam 6 muaj që pres konfirmim shkoj shoh Bunker Artin. Ah, bravo. Jo, po, ajo është një vepër artistike shumë e bukur, e cila vuan çdo ditë agjentët atmosferik, shiu, era, bora, ngrica, i ftohti, i ngroti, të gjitha këto e dëmtojnë atë. Sikur çdo mtojnë çdo njëri prej nesh. Po çket na rrull lëkurën, na thim, na plak, na korrus. Ai ato do që ta harrojnë popullin që të bëjë një qendër multifunksionale dhe aty. Po le ça thënë ky testi. Sa do ishte bukur një qendër tregtare aty. Ky artisti se qasjen e ka artistike, me atë diplomën e rëndom të artistit. Ta rregulloja, ta bëja. Po çart artist, mo çart artist. Ai mori ta bënte pallatin me via drejtë e nga dalë kështu të zëdeti kur e shërbiç. Po lere, mo. Ni jeni pak në pikë të hallit të gjuna. Është gjuna, ha. Edhe të mendosh që bota, fal, ajo ki, Europa ki, ka kaq vite që matet Gjakonda, sikur çami kena Gjakonda. Arrin të shikosh fasadën dhe nuk shef ç'ndodh rreth rrodhë muzeut? Që bën shurrën. Urinën, më falë, bën urinën, ha. Po çu urinën? A ti thua për këto? Marrëdhënie seksuale që kryen aty. Jo, marrëdhënie seksuale janë këto me lipër. Aty ndodh. Okej, bukur. Lidheni pak, lidheni pak. Shikues të shathun, ndodhemi në qendër të Tiranës. Për çdo vizitor që vjen në kryeqytet, nuk mund t'i shpëtoj kontaktit me një nga veprat më të rëndësishme në llojin e vet, siç është mozaiku Shqipëria, i ndërtuar në vitin 1981. I vendosur në një sipërfaqe prej 440 metra shkatëror, në pjesën ballore të Muzeut Historik Kombëtar, ky mozaik në fakt rrezikon të humbas madhështinë e tij për shkak të dëmtimeve që janë pësuar me kalimin e viteve. This picture is a mosaic del 1900 e non lo so, il mosaico the biggest of Albania. It is a beautiful. Nga Kosova. Si u duket? Shumë bukur, shumë bukur. Po për këto dëmtime që janë shkaktuar, çfarë mund thoni diçka? Po këto ka mundësi më riparua pet. Well, I actually live in Bulgaria. In Bulgaria, is the same situation, or they have a lot of the same situation? Yeah, they have old, the historic things are they need a little repair. Yeah. And does the government repair them, or little by little? Simboli i qendresës kombëtare, i frymëzimit edhe i patriotizmit shqiptar. Po për faktin që ka disa dëmtime që nuk janë restauruar deri tani, çfarë mund na thoni? Do të riparohen sa më shpejt se këtu vinë njerëz nga mbar rruzit, rruzulli toksor nga mbar bota dhe kjo është një kulturë jonja që duhet t'i mirëmojmë këto shenja se janë simbol i identitetit tonë kombëtar. Yes, it's beautiful. It's nice. What do you think about this impairment?
Yes, it's not so good. I think could be better if they restore it. What about in Italy? Are these problems or? Yes, a lot of them. We have problems with the roads, with the monuments, Pompeii. Pompeii. Nuk e di pse sigurisht. Pjesën nga mbrapa e keni bërë shesh parkimi. Muzeu kombëtar shesh parkimi. Nuk e di, kam transmetuar me miliona tema, do të thonë që fëmijë në nevojë, fëmijë, do të thonë që nuk shkojnë dot në shkollë, familje të varfra, partizani që ka akoma. Etj, po kjo më dhimbse të vërtet shumë, ëh. Mirë ti bot. Si ka mundësi me doni tani në yllin ka kapela Partizan, leta kishin hequr yllin. Jo, problemi është këtu që ky vend, do të thonë kush do të jetë identiteti i këtij vendi? Ajo fasadat do prishet, do kujton kur të bij 40 metri aty edhe. Kohë burra ta bëjnë. Kohë më përpara u vuni aty për ta nën kujdesin restaurimin i fasadës muzeut kombëtar me gërma të vogla nën kujdesin e Sali Berishës me gërma. Jo, ishte për artin e Nën Terezës ajo, nuk ishte për ta. Ah, ishte restaurimi ajo. Do vite Nën Tereza e falenderoni Sali Berishën. Jo, nën kujdesin e Sali Berishës gërma. Dhe Nën Tereza ka qenë vogël. Megjithëse kam një lajm të keq që do t'jap. Që instituti këtyre monumenteve edhe arkeologjike ka ndërprer fondet e gjitha. Pse ku i quan? Ska. Edhe për të habitur. Natën e mirë, përshëndetje. Për të habitur se Shqipëria s'ka fare vende arkeologjike. E ha marrni këto vaje. Hey, vajza. Shpejt kërcimin, ndrohuni që bëni do burra, shkojmë tajm ato kikirikë të gjuhën. Kikirik e ndave. Apo? Kikirik, po. Priti. Priti. Nga ato që qirohen. Nga ato që qirohen. Që bëhet pis lokali. Po. Ec aty. Apo doni fara kungullit, që si doni? Dgjoj. Si fare në dilli, ok. Mu desh një vit e gjys që ta çoja ke Kikiriku. Respekt, fitoja respektin e Kikirikut. Nuk është brava. Allah ta kesh. Imagjino mas 3 vjetëve do ta kapnej patatin ose nga këto që janë. Këto fruta të thata. Tridi! Flonza!